Mishra Dyngjallja, sot jemi në një bisedë të veçantë. Jemi me bijën e të nderuarit, miku të kishës son, njeriu i cili i ofroi këtij vendit këtë pasuri që ne kemi sot shpirtërore, pasurinë ortodoksëve, që e ruajti, që e mbrojti, që ja trashëgoi me cilën e mburemi sot. Bija e Zotit Theofan Popa, një njeri mjaft i njohur në Shqipëri, për të gjithë kontributin që dha. Ana, ne ju falenderojmë shumë që sot ju vendosët të vini me ne, edhe të mësojmë më shumë gjëra rreth të ndjerit, të nderuarit, miku të kishës son, Theofan Popës. Një personalitet ka që i madh, për ne të rinjt e kemi dëgjuar ka shumë emrin e ti, por shumë pak njohim për Theofanin. E vërtet është. Faleminderit që më ftuat për të folur për baban tim. Do të anis babai ndoshta ka një gjëra që dihem, po ka lindur në Elbasan, ka bërë shkollën Kastandi Kristoforiu të fillorën. Dhe pastaj me një bursë me dëshirën e tij gjithmonë, ka mbajtur në atë bursë të Ministrisë të Financave, më duket, nuk e di, ka shkuar në Bitola, ku ka bërë shkollën të mesme, po dhe nuk e di si i thonë 8 vjeçare dhe të mesme. Ka qenë vetëm 12 vjeç kur ka shkuar në Bitola. Ishte shumë i si fëmijë, si tregonte, shumë i shkathët, shumë kishte shumë talente. Shumë profesori thoshin ti duhet vesh të studiosh për dram, sepse imitonte shumë profesorë atje në shkollë. Pastaj dëshira e tij ishte të bënte teologji. Edhe pasi mbaroi shkollën në Bitola, përsëri me bursë, shkoi në Athinë, në Universiteti Kapodistria, ku studioi për teologji. Gjatë kësaj periudhe ka shkuar edhe në një vit në Angli. Në shkollat anglikane kishte dëshirë të qëndronte në Angli dhe donte edhe kishte edhe qejf të bëjë mjek. Nuk e lejuan dhe unë ja kujtoja shpesh këtë gjë, i thosha baba do ishe bërë mjek dhe do ishim fëmijë të një doktori, më mirë. Gjithmonë më qortonte duke më thënë mjek ka plot të mirë, po këtë punë që bëra unë nuk do ta bënte njëri dhe i lash vendit një pasuri, do me thënë që nuk do mburen në botë. Pastaj, pas universitetit, vajti një qik në Elbasan, në si mësus atje, erdhi këtu punë të tjera në Tiranë, pastaj jo përkthys në Ministrinë e Financave, jo nga një punë në një punë, në kryesinë e kishës, nuk e di unë këto gjëra dhe si di mirë, vetëm që kam dëgjuar. Dhe pastaj kur u hap Instituti i Historisë Gjuhësisë, u fut aty për të studiuar monumentet e kulturës. Dhe kështu filloi, do me thënë, kjo periudha e gjatë e punës së tij studiuese për veprat e artit. Ai ishte jashtëzakonisht i apasionuar për punën e tij. Ne baban e shifnim pa fare pak në shtëpi, sepse ai domethënë kishte një isha dhe puna e tillë, gjithë to kisha që janë kanë qenë në përrethën, jo në përrethë, po në përfshata në fund të botës, kur i thonë, dhe duhet ikte me javë të tëra, 2-3 javë, pa tjetër njëherë, që punon të studion të... Ishe një punë shumë e madhe. Ne, si fmi, do me thënë gjithmonë, këshim madhe, ishte jashtë zakonisht i dashur, jo në shpi, po... ku doj që hynë të thoshin, oh, hyri Theofani, hyri Drita, vetëm qeshte, rezaton të mirësi, ishe njëri jashtë zakonisht i mirë, nuk ditem gati fëminor, me një çiltërsi, me një dashuri për njerëzit që në rrallë kanë njerëzit ato, nuk e di, ishte jashtëzakonshëm. Edhe kështu kaloi fëmijëria,
Pastaj, a i bashkimisht punonte, mbaj mend të ishim të vegjër edhe shkonim në, mbasi mbaronte punën edhe vinte në shtëpi, në drek, merrte çantën dhe hikte në arkiv të shtetit, që punonte kodikot. Absolutisht pas një pagesë, as që bëj fjalë, vetëm për pasionin e ti dhe që ti linte vëndit sa më shumë, sepse ato kodik që në gjuhë greqishtet të vjetër, nuk e di, dhe as njëri s'mund t'i në atë kohë të paktën, i punonte deri në orën 9 të darkës, edhe vini me prisnin, mbaj mend me mama në afër ke treni aty kur dilte. Po homor buri, thoshte mama, të vajti ora 9, po të... Pa, ja, ishte një punë shumë interesante, shumë interesante. Edhe ne si fëmijë gjithmonë, po çfarë bëni kështu? Po e bë marrova mësimet. Po mirë, marrova mësimet, merr njeriu një libër tjetër. Gjithmonë dhe kur çlodhej, po çlodhem një çik tani unë. Baba, po çfarë po bën? Çlodhu. Po ja, po çlodhem me këtë libër, e lash punën që po studioj dhe po lexoj një libër tjetër. Më thonë nuk mund ta kuptonte pa lexuar, pa punuar jetën. Ishte, nuk e di. Kene kalën mbresa, dhe me thënë, të jashtëzakonshme. Ana, u kështë folur në njërë babaj për mbylljen e kishave në vitin 1967, diskutoni do njëherë? Si unë dje e mbanë mënd ato vite? Kishit lindur atë kohë ju vetë? Kur ishin kishat, ha? Po, ata i kohë, do me thënë, para dhe gjatë kohës kur unë mbylljen në 1967. Po, kur ishin kishat hapur, mbaj mend që ishim të vegjël, shkonim në kish gjithmonë, të çdo të diel patjetër. Edhe për Pashkë edhe për Krishtlindje, që më fare të vegjël mbaj mend ku shkon ke kjo kisha e vjetër atje ke 15 karçi. Pastaj kur u mbyllën, u kuptua që s'duhej të folur fare për këtë punë. Megjithatë ne në shtëpi gjithmonë i bënim Pashkët, Krishtlindjet, çdo festë, emrat që kishim, edhe miqtë tanë që kishim vinin për këto evenimente, si më thënë. Pastaj kishte miqtë e ti që vinin, flisnin, qoftë për shkencën, qoftë për fenë, qoftë për gjëra të ndryshme. Kishte mjaft miqtë që vinin. Ndërta ka qënë edhe Atjoani, ishte besolli, ka sjellë në shpinë tonë Petrozhej, e babaj e pëlqente shumë, është një djalë shumë i zgjuar, shumë i devotshëm nda i Zotit, dhe gjithmonë thoshte këtë djalë do bëhet dikush. Ana, në jetën edhe të babai tuaj dhe të familjes tuaj ka pasur një episod kur edhe një prej fëmijëve të tij që është Dimitri, vllai juaj, i cili edhe u dënua atë kohë nga sistemi, pati ndonjë impakt tek jeta e tij, sepse kam dëgjuar që ka pasur shumë njerëz të cilët nuk e donin. Ishte një periudhë shumë e vështirë. Vllai im ishte student në vit të dytë në ekonomi bujqësor. Kur këtë e arrestuan, ishte një për prindrit sidomos edhe mua, se edhe unë isha në gati për shkolla të vit do shkoja. Shumë gjë e rëndë. Jo vetëm se futën vllain në burg, po pastaj pasojat mbrapa. Shkolla mua nuk më doli. Babai, dhe me thënë, i bën mbledhje, një mbledhje të madhe, ku akuzonin për loj gjëra, dhe me thënë, kryesisht për fenë. Edhe në një bënd të aji tha që, jo po thuaj këtu për para, beson në Zot apo jo? Edhe babai u ngrit, qetësie madhe, absolute, tha, unë kam një karakter që nuk gënjej. Unë nuk do atë gënjej asë njerë, asë parti nuk e gënjej. Dhe me tënë që unë besoj në Zotë. Edhe shumë periudhë dhe vështirë, deshin na iqin nga shpijat, na internonin, gjithmonë e bënin këta të vejgjlit aty në përlagje.
Pastaj, me ta, edhe ne kishim a njerëzit tanë, bajti fjala deri lart, edhe tanë që ta fani djalive të vuaj dënimin çfarë ka bërë, kurse ta fani mos. Po, me gjitha të le çfarë than ata, nga shpia nuk na hoqën, po ishte një persekutim i madh. Nuk na fliste njeri, as ne nuk deshim të na flisnin, se të dukej sikur i detyroje njerëzit i fusja në për kanalet të tjera. Kështu që një vetmi, kështu punë nuk na jepnin, mua, se vllai po. Pastaj fillon ato vuajtjet e gjata kur shkonim ke vllai, që s'kishte makina, që s'kishte babai, shkret me besimin ke Zoti për ditë, për ditë. Mbaj mend atëherë nuk e di se sa muaj mbajti kreshëm. Po më dalim për pasi e do pësuar ta, jo, të mbruaj Zoti djalin. Dhe vërtet, kur doli a i dhe në tregon të loj loj historira, është shim e ka ruajtur Zoti. E, do me thënë me gjithmonë duke u lutur ke Zoti shala, na dalim barë, se binim këtë më kamion, zbrit kamion, hyp kamion, deri në spaç, ishte një torturë. Me gjitha të ne shkonim, jenë në dy muaj, e shikonim, qonim. Edhe kështu pshyqyr Zotit që kur doli i vllai, baba ishte gjallë, do me thënë akoma, ishte mirë relativisht, kaloi. Filloj nga, sigurisht, nga gjithë halët e mdhaja, së mundja, shtrohu në spital, dil nga spital, ishe me gjitha të nuk e kurse u kur ndimën për të rinjë që donin. Ka qenë një djalë që vinte gjithmonë atje. Edhe pastaj kur kishte një nevojë i zanatit të babait, i shkruan të letër të lutem profesor më dërgoj një çik. Këta. Dhe rrinte me orë, baba, po je së murë, more, po nuk të bën mirë. Që është i ri, do të punoj a i dhe, o, pa tjetë, ri, të deri vonë, i bën të letra, letra, atëre s'kishtë as telefona, as kompjutra, as, dhe shdoj që me dorë, shkruaj me dorë. Nga këto vizita pune që bënte, nga këto ekspedita që organizonte, Ana, ka pasur një ekspeditë veçantë ku ai vërtet ka edhe ka ndarat kënaqësinë asaj pune si ka kryer? Ai ka shëtitur në gjithë Shqipërinë, ka evidentuar çdo temp. Nga Veriu në Jug. Nga Veriu në Jug. Ka pasur një rast ku ai u tregonte? Oh, tregonte të gjitha sigurisht, po këto që të para që bëri zbulimet e para, do më thani kam dëgjuar më tepër dhe nga mamaja, se sa nga babaj, se ne qëmë fare të vegjel atërë. Mbaj mend kur ka zbuluar Onufri në Shelcan të Elbasanit. Të kisha Shënikovës. Edhe u magnit nga ajo bukurie, e rallë, këshu, edhe me një gëzim të madhë, babaj ka pasionuar edhe me një shkencëtare, piktore, ruse, Viktori Puzanova, ishte një zonjë grua dhe i këshim i kesh në shpis, gjithmonë. Edhe gjithmonë të regon të që kure zbuloi, ajo nuk ishte aty atë qast, edhe erdhe, ua, të fanë, po kjo është një mrekulli, po këshu e morën, pas të i prapë në Korçë, kur shkon të shpia i gjyshe stime, kështë një oborë, relativisht të marrë dhe të gjitha që i mernin me zuk, i mernin, nuk e di kujt ka qenë e piktur, nuk e di, ndoshta e Onufrit se besoj, po e Shpataraku, ta këtë unë brapa një dere, thatë madhe, këshu një ikonë, e pash, e bëra një qikë shumë e bështym, kur shikoj një sy të mrekullushëm, po kjo që nga një mrekulli, nuk e hapa më, nuk se desha me gjëra buta ta pastroja, dhe me ato të pepriftërinve që qenë rasat, shu dhe mbështolla tha mirë, dhe ate e mbaja hypa si për në bizuk, dhe e mbaja mos troditej, mos më prishej. Edhe shirlinte atje në shpike gjyshja, i pastronte, i bënte dhe pastaj të gjitha në Korçë, në muze, ku kishin vëndin që i bënin. Ana, si ndjeni sot ju që babai juaj ka lënë gjithë pasuri për vëndin? Ose është personi cili bashkë me miqët e ti morën përsipër që të ruajnë çdo pasuri
që i pu përkiste monumenteve. Ajo ka qenë një fazë tjetër që vinte gjithmonë në shtëpi i stresuar, i mërzitur, herë-herë i gëzuar kur i kishte dalë ajo vetë se bëheshin mbledhjet për ruajtjen e monumenteve. Futja në listë në listën e monumenteve të kishave që do qëndronin, nuk do prisheshin. Dhe gjithmonë jo, po kjo nuk plotson, nuk ka, do të thënë të dhëna që kjo të plotsoj kushtet. Ja u sjellon të tjera, çfarë duhet bërë që pra, kjo të ruhet në mos të mos i azisonin. Që mos prishej. Do të thënë ka ruajtur me një trimëri, mund të them, me një në për ato mbledhjet që bëheshin dhe njëherë, maj mund të erdhin në shtëpi dhe ishim të vegjël më tepër. Dhe thash, po këtë do t'a ruaj. Ishte puna për xhamin e Tiranës, edhe për kullnesat, për xhamin e Tiranës, i deshin t'a prishtin. Tha, për këtë skiri që më thoni fare, se nuk jam musliman, jam i krishterë dhe gjenit. Po nga do duke Tirana, kjo është një mrekulli në mes të Tiranës, një xhami e vjetër me kullën, dhe bëri çmos që e ruajti. Dhe është merita personale e babait që ajo xhami është sot atje. Këtë e di fare mirë se gjithmonë e thoshte, të paktën këtë e ruajta në mes të Tiranës. Shumë keq që ka ardhur për shumë vepra të tjera në vaun e Dejës, di një që u bë keq, e shekullit 13-14, nuk e di që u hot në erë kur u bë hidrocentrali. E plot të tjera, po me gjithë atë futi shumë në listë. Dhe ka të shpëtuar realisht shumë kur viziton muzet e vendit, sidomos muzeun mesjetar të Korçës, apo muzeun kombëtar të Tiranës, aty ku është edhe pavioni i ikonave, shikoni një numër të madh dhe gjitha këto janë shpëtuar nga të gjitha. Nga Theofani. Dhe të gjitha mbrapa, një herë kam shkuar, u bë një ekspo, nuk e di është apo jo në Berat, në çfarë kishe nuk e lart në Kala. Ishte koha e komunizmit, edhe shkova, shkuam vizit në Berat. Dhe unë gjitha sipër, ishte një kisha me një drynë kështu. Thash, kush e ka këtë? E ka një vajzë këtu, vajtë atje për balë, thash mundem të shikoj një çikishën. Po, tha jo, me e çuditur, se s'vinte njëri fari. Thash, unë jam vajza e filanit që ka bërë. O, pa tjetër, tha. Edhe i shikoja, i ishte bërë si punë ekspozite atje. Gjitha ikonat i ktheja, të gjitha skeda e babait, mbrapa me shkrim, të gjitha e filan vitje, këshu, filan skenë, të gjitha. Emocionohe shumë, sigurisht, kur i shikon. Ju e dini që baba ju a ishte njëri thellësisht besimtar. Dhe së dyti, e dini që a i ka qenë edhe pjesë e kishës në dheshme në ato kora të kohës komunizmit, bashkë me atë Kozmajin, më pas ju bë episkop Kozmajin, që u i rëtonisë si episkop nga kryepiskopi Anastas, por edhe gjithashtu pjesë e këti grupit të në dheshme ishte dhe si që ne përmëmën dhe ju atë Johani, sot mitropoliti Korçës, ishë si Johani, por gjithashtu dhe Petrozhej, Motracico e të tjere njërës, ju i dinit për këto gjëra? I dinim, tani babaj gjithma ruhej, që fëtë dhe nga ne, se ishim fëmi, po e dhja që ishim besimtarë, të mdhenjë shumë, e koqafeshtin, ka qenë kishte një mik shumë të madh, me atë fliste më tepër që ai ishte më i prezent në shtëpinë tonë, vinte gjithmonë dhe aty dëgjoja ndonjë muhabet. Me motra Cico, se i kishim shumë miqësi, kishim nënë, shkonim në Korç gjithmonë edhe atje. Por nuk kam qenë shpesh kur ka qenë babai ose kur sepse ne shkonim vetë kur ishim fëmijë që vinim në Korç ke gjyshja gjithë verën. Po që e di që të tila gjëra e egzistonin, bile në konë kur na morën plan, gjithë bibliotekën erdhën dhe e morën, gjithë librat e babajt. Zoti madh i shpëtoi punën e pabotuar. E kishte futur diku poshtë. Kishte vepra? Të pabotuar, po shkruante. Dhe ata që ja bën këtë sigurisht që deshin që ti merrnin punën. Shumica. Fafani nuk ishin ku e kapnin dot, ishte ruhej në mënyrë perfekte, nuk bënte një gjë jashtë rregullave të asaj kohe. Dhe sa juan këto të vllajit,
me fëmi kalamaj që dolen aty than, çfarë ju than këta, dhe erdhën të merrnin libra. I morën të gjitha, përveç asaj që thash, Zoti madh i shpëtoi punën e pabotuar, dhe gëzoi shumë për atë. Të tjerat leti marrin s'ka gjë. I futën diku në bodrumet e institutit, dhe pastaj më bon, disa shumë, kur doli vllai, kishte dalë më duket, ja kthyen prapë përsëri. Mbishkrimet e kishave ishte një punë, dhe më thënë, një kohësisht a i gjente ikonat në kishat mira dhe i qonte, i ngërbulon të atje, dhe bënte dhe shikon në çdo mbishkrim të kishave. I fotografoj, i përktheu, i punoj, transkriptoj, që i thonin të ata, të gjitha. Dhe kjo ishte një punë, jo e vogël. Më thënë, e thua me një gojë, kështu një fjalë gojë, e shkoj në gjithë kishat. Po ajo ishte një stër mundim, heci në këmbë, falë shëndetit të mirë që kishte, heste në këmbë, kushe disa që ngjiteshin në përmale, në Maligrad, bile ka dhe fotografit, ku ishte një shkallë, nuk e disa metra e lartë, dhe në shpellë, ishin pikturat murale në shpellë, ata i thamë, profesor, kjo shkallë ka kushe disa vite që nuk hyp njeri, ne nuk hypim dot. Mos e bëja të punë se do biesh, po jo, ta, kam Zotin, unë do më... Dhe hypi atje sipër, pastaj me këta piro, nuk e ditë të tërë që u futën, që punonin, me të me rezik, çdo gjë ishte me rezik të madhë. Pa i e bënte me një dëshirë të madhe. Edhe, dhe me thënë, kur kalua 25 vjetë që u mblodhën të gjitha mbishkrimet e kishave, gjithë ditën i punon të me letra kopjativ, i bënte i... Një punë e jashtëzakonshme, ne thoshim, baba, për nuk u lodhe, nuk u lodhe, jo, nuk u lodha, kjo është një punë që se bën dot kushdo. Edhe kur ishte sëmur, i thoshte mamas që, më vjen keq për një gjë, për çfarë të vjen keq, i thoshte, s'do gëzosh fëmijët, jo, mo jo, fëmijët do rregullojnë, do t'i gëzosh ti që se mbarova dot punën. Po boll punë për jo, kisha edhe këtë, të bëja edhe këtë, gjithmonë me, vetëm për punën me ndonde. Ti le vendit, këtë ishte një patriot. Dhe realisht ana i ka lënë një pasuri mjaft të madhe. Qofse ne flasim për pasurit apo për vlerat fetare që ka ky vend, për pasurit që ka konservuar feja, sigurisht 90% e tyre i përkasin komunitetit ortodoks. Dhe sigurisht Theofani ka një rol shumë të rëndësishëm në ruajtjen e gjithë kësaj pasurie. Dhe kjo pasuri tashmë nuk është vetëm e komunitetit, e kishës, por është e gjithë këti vënd e gjithë kombit shqiptar. Kështu që ne i shprejmë një njohje shumë të madhe edhe babaj tuaj, edhe kujtojmë atë menderim për gjithë veprën e madhe që bëri, për kishën, për besimin tonë, për e për vëndin tonë. Më kujtuaj, i thësha, baba, qartë i bëjmë të gjithë të libra të kishave? Unë gjile, pa fundë. Po thështë, këto libra do t'i lini këtu. Dhe kur të hapen kishat, në fillim nuk do ketë libra. Të t'i qojmë në kishë. A ma në babaj, thështë, akoma me kisha ti. O, fëmi bespak, thështë, sa bespak që i një do hapen kisha pa tjetër, i shalo, si që duke të puna, si nuk besonim, ne ishim dhe të rinjë fare, nuk besonim që të... Pse e beson të që do hapeshim, nuk besonim? Është gjithmonë dëshironim, për që gjë, mbaj më vënd një herë pa një ëndër dhe si kur ishte në maj një gjamie, kur kishte dekur në veri, edhe si kurre, këtheva me kokë për pjetë, apo shumë, dhe pas të i dole prapë. Tha më duke se do të shikoj ndryshimin. Do të shikoj ndryshimin që do bëhe, do hapen kisha, do bëhe shdoj gjë në regu. Dhe ne, sigurisht që se besonim, se fëmi, po janë që erdi, dhe shumë shpejt të kishtë erojtur dhe një qikë, se la zoti nuk di. A i vetë se pa hapen e kishave? Në që vit i ndroj jetën? Pa tjetër. Në që vit i ndroj jetën, Theofani? Në 85-ën. Në imi që të... Në djetor të 85-ës, në punë. Bas... Dhe ka dhe një detaj të rëndësishmë në fakt që mendoj që është andaj me dhe kësa anë, me dëgjusit. Kam dëgjuar nga Jusi Joani që babaj e ka përbaluar me shumë burëri dhe edhe ato momentet e fundit, së mundjen që pati. Mund në tregosh diçka për këta anë? Kjo së mundje e babajt ishte
Së mundi e keqe, vërtet, për ndoshta u bëj keqe nga që atere nuk ishte dhe eko, nuk ishte mjetë, si që ishte shtrojt në spital, merë të gjak, dhe i dilte prap, dy herë në vit, ose tre herë në vit, shtrojt në spital, në shkonin, pas ta i u blokuen për një kohë, bëri operacion, shumë të mundin shme ato kohë, rinë të shtrirë, vetëm, baba, qarë ke? Asgjë, shumë mirë jam. Asë një gjë nuk kam. Dhe gjithmonë, nuk kanë kua një herë të thashtë që vetëm hallin e punës. Me një, për vinte doktori, i vinë ata i jep një gjak, nga gjaku pati shumë ato komplikacione që jep gjaku i huaj, nuk u mërzit një herë, nuk tha një herë diqa, bol të vdes, ose të shpëtoj, absolutisht asë një herë, do regulohet çdo gjë, ta bëj Zoti mirë. Derisa. I tha, jem bylli këtë jetë me nderë, duke lënë këtë emër të madh për ju, për familjen e ti, por edhe për gjithë vendin. Ju falenderoj shumë, Ana, që sot ishit faleminderit juve që më kujtoni dhe për vlerat e tij, për gjithë punën e madhe që bëri. Miq të Radio Ngjallje, ishim me zonjën Ana Popa, me të bijin e miku të nderuar të kishës dhe të gjithë vendit, Zotin Theofan Popa. Ju dëgjofshim në emisionet e tjera.